Kilic ka qenë i propozuar edhe më herët. Është një marrëveshje në mes një koalicioni të pashpallur, BDI, LSDM, Levica. Dhe në përmjet ish ministres, është propozuar ligji me procedurë të shkurtuar. Është hera e parë në Parlamentin e Maqedonisë që një subjekt që është pjesë e shumicës është kundër një ligji të tillë dhe lëshon sallën në mënyrë demonstrative për mos me kalu një ligj i cili cenon, prish dhe destabilizon vendin dhe në përgjithësi prish raportet ndëretnike. Në prapaskend të kësaj ngjarje dhe sponsor i gjithë kësaj historie është BDI-ja, e procesume në përmjet LSDM-as dhe e përkrahur nga Levica. Dhe dyshimet e mija janë që skenari është edhe më i gjerë në kuadër të zhvillimeve botërore dhe konflikteve të cilët po i krijon Rusia dhe Serbia, sidomos në pjesën e Ballkanit të Rrezikut. Mendoni se qëllimi i Rusisë është të destabilizojë Rumanin? Po. Edhe vetë lideri i BDI-s ka paralajmëruar se do të ketë destabilizim. Dhe këto hapa drejt destabilizimit kanë dëshmuar me skenarin e arrestimit të ish ushtarit të Ushtrisë Lirimtare Kombëtare të Kosovës, Blerim Rabadanit, dhe pastaj ka viju me hapjen e ligjit për përdorimin e gjuhëve në gjykatën kushtetuese, ka vazhdu sulmi kundrejt kryetarit të parlamentit Afrim Gashi, dhe dje kemi edhe një skenar të ri të kishës në Gallat, respektivisht në komunën e Evrapçishtit. Gjitha këto janë pjesë e një skenari të LSDM BDI-s, pasi që LSDM është drejt shkatërimit si subjekt politik. Dhe gjithmonë në histori, kur ka qenë bus greminës, ka inskenu krizat të mëdhaja për të hap tema nacionale, një subjekt që është thirë vazhdimisht në shoqëri multietnike, shoqëri për të gjithë, shtet multietnik për vlerat të përbashkëta, por i kthen në sken tema nacionale që i shërbejnë vetëm Serbisë edhe Rusisë. Dje nga fronti evropian ju akuzohen për ashtu se i keni siguruar korumin shumicës për të shtirë në rendite ligjin për branitela. Si komentoni këto? Unë va thash dje në parlament, nëna hipokrizisë, në qofë se ka dikush që e ka pjellë hipokrizinë, është BDI. Në janar, i njëti ligj është propozuar në kuvend me procedurë të përshpejtuar dhe BDI në atë kohë, përveç që e votoi rendin e ditës, bëni kuorum, ishte në marrëveshje për të shkarkuar ministrat e aleancës, Azir Aliun dhe Fatmir Mexhitin, dhe të njëjtën kohë marrëveshja ishte që LSDM të kalojë në rendite propozim ligjin për branitellat. Dhe kjo e demaskon totalisht se ki subjekt është thellësisht hipokrit, nuk ka asnjë parim dhe nuk i intereson asnjë çështje kombëtare. Kur është në pyetje për t'u kthyer në pushtet, si nihilista që janë, nuk zgjedhin as mjete, as mekanizma për t'u kthyer në pushtet. Dje u miratua nevoja për ligjin për branitellat, për të miratuar këtë ligj duhet të kaloj në komisionin parlamentar që drejtohet nga deputetja e Frontit Evropian Ilirë Dauti. Cili është apeli juaj për zënën Dauti? Edhe njerë, derisa ne jemi ati, ki ligj ose dhe të shkojnë në pako bashkë me zgjidhjen e statusit të ushtarve të ushtrisë shlirimtare kombëtare, familjeve të dëshmorve dhe invalidve të luftës, ose nuk ka asë një shansë për të kalu. Ne jemi ati dhe kjo garanca jonë dhe tani është vetëm një mundësi për të kalu. Në rrasë se BDI ka futur në skemën, apo në skenarin e vetë, edhe Ilirë Dautin që ka plotësisht mundësin për të ndalu këtë ligjë në komision, në rrasë se ka futur në skemë, atëherë do të kaloj në komision dhe të vazhdoj procesimi dhe procedura e ligjit
që realisht me numër të votave ne nuk kemi mundësi ta pengojmë. Por, në asnjë mënyrë ky ligj nuk do të kalojë. Dhe për këtë temë është deklaruar edhe kryeministri për shkak tensioneve që janë në rajon që mos të hapen tema që nxisin raportet ndërtike. Këtu është ajo hilja që po e nxit dhe sponsoron BDI nëpërmjet LSDM-s me mbështetje të Levicës në këto momente që të hap temat këtilla për të shkaktu edhe përplasjen mes koalicionit dhe për të nxit tema të krizave për të pat një alibi për të shkaktu revolt dhe për të destabilizu shtetin.